Një vrasje me armë zjarri u regjistrua mes ditën e së martës në lagjen Skënderbeg në Shkodër. Viktima u identifikua 51 vjeçari Petrit Vuksani, ndërsa ngjarja ndodhi brenda banesës së tij, pranë varrezave katolike të qytetit. Autori i dyshuar i krimit është identifikuar shtetësi Lek Vuksani, i cili është shpallur në kërkim nga policia e Shkodrës. Burimet nga uniformat blu bëjnë të ditur se autori dyshuar është identifikuar nga aqqyrja e kamerave të sigurisë në zonën ku ndodhi ngjarja. Nga veprimet e para hetimore, por edhe nga jo çfarë kanë treguar dëshmitarët në vendin e ngjarjes, shkak për këtë ngjarje të rënd dyshohet të jetë bërë qiraja e banesës. Mësohet se shtetasi Lek Vuksani qëndronte me qira në banesën e 51 vjeçarit Petrit Vuksani. Ky i fundit ishte kthyer nga emigrimi një muaj më parë dhe i kishte kërkuar autorit të lironte banesën ku po qëndronte. Lek Vuksani mësohet se nuk ka rënë dakord me kërkesën e 51 vjeçarit dhe mesditën e së martës shkoi në banesën e tij me automatik në duar. Pasi e ka qelluar 51 vjeçarin për vdekje, Vuksani është larguar nga banesa në drejtim të paditur. Viktima dhe autori mësohet se janë me origjinë nga zona e Dukagjinit, ndërsa rezulton që nuk kanë asnjë lidhje fisnore me njëri tjetrin. Për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes, policia ka ngritur pika kontrolli në akse të ndryshme të qytetit të Shkodrës.